Stacioni policor në Mitrovic ka konfirmuar për betimi për drejtësi se gjatë vitit 2025 janë inicuar 3 raste penale për armbajtje pa leje, ku të dyshuar janë nxënës të shkollave të mesme në Skenderaj. Sipas tyre, rastet janë zbuluar pas publikimit të videove dhe fotove në rrjetet sociale, ku të miturit shihen duke mbajtur ose manipuluar me armë zjarri dhe armë të ftohta. Lidhur me rastin e parë, është ngritur kallëzim penal kundër 3 të dyshuarve të mitur nxënës të shkollave të mesme. Lidhur me këtë rast është arritur të sekuestruar një pistolet me gaz. Rasti i dytë, një fëmijë në moshën 14 vjeçare, i është sekuestruar një pistolet me gaz. Rasti ka mbetur me shënim zyrtar për shkak të moshës së fëmijës. Edhe në rastin e tretë, kallëzim penal i është ngritur një të miturin nxënës i shkollës së mesme pas postimit të një videoje ku shihet duke manipuluar me armë. Në këtë rast, arma nuk është arritur të gjendet sekuestruar. Policia thot se përveç armëve të zjarrit, gjatë këtij viti nga nxënës të ndryshëm janë sekuestruar edhe 4 thika dhe një boks. Rastet që po ashtu janë proceduar përmes shënimeve zyrtare. Një nxënës nga i cili është sekuestruar një thik i përket pikërisht grupeve me emrin 02 dhe 02. Mirëpo në këto grupe nuk janë vetëm të mitur nga komuna Skenderaj, por edhe nga vend komuna tjera. Nga ajo që jemi në dijeni, qëndron fakti se nxënësit masivisht i përdorin rrjetet sociale, Snapchat, Instagram, TikTok e tjerë, ku bëjnë postime të ndryshme, kanë shumë grupe mes vete, vazhdimisht ndrojnë grupet dhe emërtimet e grupeve. Sipas tyre, monitorimi i këtyre grupeve është sfidë dhe për të luftuar këtë dukuri në rritje, nevojitet bashkëpunim nga qytetarët, duke thënë se deri më tani sekuestrimet janë kryesisht rezultat i angazhimit të zyrtarëve policor në shkolla në bashkëpunim me njësinë e hetimeve. Ndërkohë në kuadër të masave parandaluese, policia e Skenderajt nga shtatori 2024 deri në prill 2025 ka realizuar 30 kontrolle të përkohshme në bashkëpunim me personelin arsimor.